Mario Mitaj mund të braktisë Al Ittihad për të nisur një aventurë të re në Serie A italiane. Është eksperti i merkatos, Gianluca Di Marzio, ai i cili ka raportuar se Genoa ka shfaqur interes për shërbimet e 23 vjeçarit shqiptar. Megjithatë, i njëjti burim shton se operacioni nuk do të jetë i lehtë, për shkak të përfitimeve që Mitaj ka në Arabinë Saudite. Drejtuesit e Genoas janë gati të futen në bisedime, ndërsa zgjedhja do t'i takojë futbollistit nga Malësia e Madhe. Kujtojmë se kontrata e Mitajt me Ittihad është e vlefshme deri në verën e vitit 2028, ndërsa vlera e tij momentale në Transfermarkt është 6 milionë euro, shifër që nuk e kënaq klubin arab, sepse kërkon më shumë për ta lënë të lirë. Erblin Osmani ka nënshkruar kontratën e parë me Bayern Munich që tashmë e lidh deri në vitin 2029. Bavarezët i besohen futbollistit shqiptar, i cili ka debutuar që në moshën 16 vjeçare me ekipin e parë. Kontrata e tij do të kthehet automatikisht si e një lojtari profesionist, pikërisht me 19 maj të vitit 2027, kur të mbush 18 vjeç. Mesfushori me tipare mbrojtëse ka luajtur me moshat e Gjermanisë. Gjatë kësaj kohe, është takuar me përfaqësues të Federatës së Futbollit të Kosovës. Sa i përket Federatës Shqiptare të Futbollit, nuk dihet nëse ka bërë hapa për ta bindur që të veshë fanellën kuqezi. FC Bayern e ka zgjatur para kohe kontratën e Erblin Osmanit. Mesfushori i talentuar 17 vjeçar, iu bashkua Akademisë së Kampionëve kur u hap kampusi në vitin 2017 dhe që prej asaj kohe ka kaluar nëpër të gjitha ekipet e moshave. Jochen Sauer, drejtori i zhvillimit të Akademisë, u shpreh: "Erblini është vendas i Mynihut dhe një produkt i vërtetë i Akademisë së FC Bayern. Ai tashmë ka bërë debutimin me ekipin e parë dhe ne jemi të bindur për potencialin e tij të mëtejshëm në zhvillim. Jemi shumë të lumtur që Erblini do t'i hedhë edhe hapat e ardhshëm me ne." Osmani iu bashkua Akademisë së FC Bayern nga ekipi U9 i TSV Milbertshofen. Sezonin e kaluar, fillimisht luajti me ekipin U17, më pas edhe me U19, ndërsa në muajin mars bëri debutimin me ekipin e parë në Allianz Arena, në fitoren 4-0 ndaj Union Berlinit në Bundesligë nën drejtimin e trajnerit Vincent Kompany. Për sezonin e ardhshëm, ai është planifikuar të aktivizohet fillimisht me ekipin U19. Kontrata e tij e re do të shndërrohet automatikisht në një kontratë profesioniste sapo të mbush 18 vjeç. Armando Broja është rikthyer në fushën e lojës dhe në rrjetet sociale. Sulmuesi i kombëtares shqiptare ka publikuar një kolazh fotosh nga stërvitja me ekipin e Burnley, ku shkruan: "I rikthehemi punës." Ekipi anglez që ra nga Premier League po përgatitet për miqësoren e radhës, atë përballë Ajax Amsterdam më 26 korrik. Ndërsa më 16 korrik humbi miqësoren ndaj Real Salt Lake me shifrat 4-1, ku Broja shpërdori një penallti. Për sa i përket të ardhmes së 25 vjeçarit shqiptar, ende nuk dihet asgjë. Disa zëra thonë që ka interes nga Gjermania dhe Italia, por deri më tani asnjë ofertë konkrete nga asnjëra palë. E ardhmja e Marash Kumbullës duket gjithnjë e më larg Romës. Mbrojtësi shqiptar është rikthyer në kryeqytetin italian pas përfundimit të huazimit në Spanjë, por qëndrimi i tij në kryeqytetin italian pritet të jetë vetëm i përkohshëm, pasi duket se nuk bën pjesë në planet teknike të trajnerit Gian Piero Gasperini për sezonin e ri. Klubi verdhekuq po punon paralelisht si në afrimet e reja, ashtu edhe në largimin e futbollistëve që konsiderohen jashtë projektit. Mes emrave kryesor në listën e largimeve është edhe Kumbulla, për të cilin drejtuesit po kërkojnë një zgjidhje përfundimtare në merkato. Sipas raportimeve të gazetarit të merkatos Matteo Moretto, tre skuadra të La Ligas kanë shfaqur interes konkret për mbrojtësin 26 vjeçar. Rayo Vallecano, Levante dhe Elche kanë kërkuar informacione nga Roma për kushtet e një transferimi të mundshëm, duke e konsideruar shqiptarin një profil të përshtatshëm për repartin defansiv. Interesimi i këtyre klubeve lidhet edhe me eksperiencën që Kumbulla ka fituar në futbollin spanjoll gjatë sezonit të kaluar, kur luajti në formë huazimi. Megjithatë, deri tani kontaktet janë në fazë paraprake dhe nuk është raportuar për negociata të avancuara apo oferta zyrtare. Në Romë ekziston bindja se një transferim përfundimtar është zgjidhja më e favorshme. Kontrata e Kumbullës me klubin verdhekuq skadon në verën e vitit 2028, por drejtuesit synojnë të realizojnë të ardhura nga shitja e tij gjatë kësaj vere. Një huazim tjetër do ta afronte futbollistin me vitin e fundit të kontratës, duke ulur mundësinë që Roma të përfitojë financiarisht nga largimi i tij. Mbrojtësi shqiptar është rikthyer në qendrën stërvitore të Trigorias dhe po zhvillon përgatitjet me skuadrën, por nuk konsiderohet pjesë e grupit kryesor mbi të cilin Gasperini po ndërton projektin e ri. Sipas mediave italiane, ai është përfshirë në listën e futbollistëve që pritet të largohen dhe nuk do të ketë rol në ndeshjet miqësore të fazës përgatitore. Largimi i tij do t'i shërbente edhe strategjisë së Romës për të krijuar një thesar nga shitjet e futbollistëve jashtë planeve, me qëllim financimin e afrimeve të reja gjatë merkatos verore. Përveç Kumbullës, në listën e largimeve ndodhen edhe emra të tjerë, si Salah Eddine, Pagano, Cherubini dhe Vasquez. Pavarësisht se e ardhmja e tij duket larg Romës, vetë Marash Kumbulla vazhdon të stërvitet me skuadrën në Trigoria, në pritje të zhvillimeve në merkato. Në intervistat e dhëna gjatë ditëve të fundit, mbrojtësi shqiptar ka shprehur disa herë dëshirën për të qëndruar te Roma dhe për të fituar një mundësi për të treguar vlerat e tij me fanellën verdhekuqe. Edhe këtë verë, dëshira e lojtarit mbetet të punojë nën drejtimin e Gian Piero Gasperinit dhe të provojë të bindë stafin teknik. Megjithatë, situata aktuale tregon se prioriteti i klubit është gjetja e një destinacioni të ri për mbrojtësin shqiptar. Interesi i Rayo Vallecanos, Levantes dhe Elches mund t'i ofrojë Kumbullës mundësinë për të vijuar karrierën në La Liga, kampionat ku ka fituar tashmë eksperiencë dhe ku profili i tij vazhdon të vlerësohet nga disa skuadra. Rey Manaj mbetet një nga pikat kryesore të Sivasporit në prag të sezonit të ri. Sulmuesi shqiptar është rikthyer në stërvitje normalisht me skuadrën turke, e cila pret që ai të udhëheqë repartin ofensiv edhe gjatë sezonit të ri. Sipas mediave turke, stafi teknik e konsideron Manajn armën kryesore në sulm dhe po punon që ai të arrijë formën optimale përpara nisjes së kampionatit. Futbollisti 29 vjeçar po zhvillon normalisht fazën përgatitore, duke ndjekur një program intensiv fizik dhe taktik dhe duket se ka lënë pas dëmtimin e rëndë që pat pësuar në muajin shkurt, dëmtim që e la jashtë për rreth 5 muaj. Te Sivaspor besojnë se kontributi i Manajt do të jetë vendimtar për objektivat e skuadrës në sezonin e ri. Klubi pret që sulmuesi shqiptar të mbajë peshën e golave dhe të jetë një nga lojtarët më të rëndësishëm në repartin ofensiv. Paralelisht me përgatitjet në fushë, drejtuesit e klubit vijojnë të punojnë edhe në merkato për të plotësuar organikën, ndërsa stafi teknik synon ta ketë skuadrën në nivelin e duhur fizik dhe taktik për startin e kampionatit. Në këtë vazhdë, u sigurua qëndrimi i Manajt te Sivaspori, duke qenë se ishte menduar disa herë largimi i tij, gjë që duket se nuk do të ndodhë dhe do të vazhdojë të japë kontribut së bashku me Valon Ethemin. Henrik Mkhitaryan foli nga Gjermania, ku Interi po zhvillon fazën përgatitore. Mesfushori me eksperiencë u ndal edhe te Kristjan Asllani, i cili pritet të shitet nga zikaltërit. 37 vjeçari tregoi vlerësimin e tij për mesfushorin shqiptar. Madje, shtoi që qëndrimi i Asllanit, Stankovic dhe Masolinit do të jetë ndihmë. Përveç rikthimit të Asllanit, në mesfushë ka edhe disa fytyra të reja, si Stankovic dhe Masolini. Çfarë mund të na thuash për ta? Më ka bërë shumë përshtypje cilësia e Masolinit. Edhe Ale është rritur jashtëzakonisht shumë. Po ashtu edhe Asllani, i cili është rikthyer më i qetë dhe me më shumë eksperiencë. Jam shumë i lumtur për ta. Nëse do të qëndrojnë tek Interi, do të jenë një ndihmë e madhe për ne. Shpresoj që edhe unë t'i ndihmoj ata dhe të krijojmë një grup që lufton për të njëjtat objektiva. Portieri i kombëtares shqiptare, Simon Simoni, ka bërë një hap të rëndësishëm në karrierën e tij, teksa së fundmi ka firmosur një kontratë trevjeçare për Luzernin në Zvicër. Një metër e 95 metra i gjatë, shqiptari u transferua te Eintracht Frankfurt në dimrin e sezonit 2022-23, pasi zhvilloi 29 ndeshje zyrtare me Dinamon. Pas mbërritjes në Gjermani, Simoni luajti kryesisht me ekipin e dytë të Frankfurtit. Në verën e vitit 2024, ai u huazua te Ingolstadt 04, që garon në ligën e tretë gjermane. Pas gjysmës së sezonit, në dimrin e sezonit 2024-25, kaloi sërish në huazim te Kaiserslautern, në Bundesligën e dytë. Aty kaloi një sezon e gjysmë dhe zhvilloi gjithsej 6 ndeshje zyrtare me klubin. Në shtator të vitit 2025, Simoni debutoi me kombëtaren A të Shqipërisë. Gjatë javës së kaluar, gardiani kuqezi mori pjesë si lojtar në provë në disa seanca stërvitore me FC Luzern dhe të shtunën luajti për 90 minuta në ndeshjen e fundit miqësore të fazës përgatitore kundër Saint Truiden. Paraqitja e tij bindi drejtuesit e Luzernit për t'i ofruar kontratë trevjeçare. Lorent Tolaj është prezantuar te klubi i ri në Angli. Bomberi shqiptar ka ndjekur hapat e Anis Mehmetit dhe i është bashkuar te Bristol City. Klubi i Championship i ka paguar 5 milionë euro Plymouth për shërbimet e 24 vjeçarit. Rikujtojmë që në tre edicionet e fundit, Tolaj ka shënuar plot 58 gola, ndërsa ka asistuar edhe 30 të tjerë në League 2 dhe League One. Edicionin e fundit e mbylli me Plymouth në League One, që është ndryshe kategoria e tretë për nga rëndësia në Angli. Tolaj, deri tani, është aktivizuar vetëm me moshat e Zvicrës. Sulmuesi i kombëtares shqiptare, Giacomo Vrioni, duket se është shndërruar në një bomber te skuadra e re e Wolfsberger, tek e cila u transferua në këtë merkato vere. 27 vjeçari ka shënuar plot 5 gola në testet miqësore që austriakët kanë zhvilluar së fundmi. Vrioni e nisi me dopietë në miqësore ndaj Admirës, që përfundoi 8-2, për të vijuar po me dopietë në triumfin 6-1 ndaj Kapfenberger, teksa ditën e sotme gjeti sërish rrugën e rrjetës, në miqësore ndaj Atus Velden, ku skuadra e shqiptarit fitoi 0-4, ndërkohë që Vrioni shënoi golin e parë në minutën e 10. Vlen të theksohet fakti se 27 vjeçari u transferua në datën 1 korrik nga radhët e Cezenës drejt Wolfsberger. Kjo është aventura e tij e dytë në futbollin austriak, pas asaj me Tirol në sezonin 2021-2022. Trajneri Rolando Maran ka nisur një sfidë të re në karrierën e tij duke marrë drejtimin e kombëtares sonë, pas një eksperience të gjatë në futbollin italian ku drejtoi skuadra të rëndësishme të Serisë A. Tekniku nga Trentino është emëruar në krye të kuqezinjve dhe shumë shpejt do të transferohet në Tiranë për të nisur punën me kohë të plotë, teksa po pret vetëm afrimin e ndeshjeve në Ligën e Kombeve. Maran është trajneri i parë nga rajoni italian i Trentinos që merr drejtimin e një kombëtareje. Në këtë aventurë ai do të shoqërohet edhe nga zëvendësi i tij i besuar, Christian Maraner, me të cilin ka bashkëpunuar prej shumë vitesh. Gjatë karrierës së tij, Maran ka drejtuar klube me emër në elitën e futbollit italian si Catania, Chievo dhe Cagliari, duke u vlerësuar për organizimin taktik dhe aftësinë për të ndërtuar skuadra konkurruese. Tani sfida e tij është futbolli i kombëtareve, ku objektivi kryesor është rikthimi i Shqipërisë në nivelet më të larta të futbollit evropian. Duke folur për mediat italiane, Maran vlerësoi rrugëtimin e deritanishëm të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare dhe theksoi se skuadra ka hedhur baza të rëndësishme gjatë viteve të fundit. Është një kombëtare që ka bërë mirë sepse është kualifikuar dy herë në Kampionatin Evropian. Tani nuk arriti të kualifikohet për Kupën e Botës, por ky do të jetë objektivi ynë në të ardhmen. Tani duhet të përqendrohem te Liga e Kombeve dhe te Kampionati Evropian, tha fillimisht trajneri italian. Këto deklarata tregojnë qartë se trajneri italian synon të vazhdojë punën e bërë deri tani, por dhe të ndërtojë një ekip që të jetë konkurrues në çdo kompeticion ndërkombëtar. Për Maran, pjesëmarrja në turne të mëdhenj nuk duhet të jetë një rastësi, por një objektiv i vazhdueshëm për futbollin shqiptar. Në intervistën e tij, ai komentoi edhe mungesën e Italisë në Kupën e Botës, një temë që vazhdon të shkaktojë debat në vendin fqinj. Maran foli me keqardhje për situatën e axurrëve, duke e parë edhe nga këndvështrimi i brezit të ri. E vendos veten në vendin e një 18 vjeçari të sotëm që nuk e ka parë kurrë Italinë në një kampionat botëror. Vetëm kur mendoj se si i përjetoja unë ato botërorë kur isha fëmijë, ishte një ëndërr që çdo djalë donte ta arrinte. Përveç angazhimit me kombëtaren shqiptare, Maran foli edhe për futbollin në vendlindjen e tij. Ai u ndal te skuadra e Trentos duke vlerësuar projektin e klubit dhe ambicien për t'u ngjitur në Serinë B. Këtë vit kam shkuar disi më pak për ta parë Trenton, por disa herë kam qenë në stadium. Entuziazmi i presidentit Mauro Giacca është shumë i çmuar për një qytet që nuk është emocionuar kurrë shumë nga futbolli. Mendoj se ngjitja në Serinë B është një objektiv i arritshëm, u shpreh mes të tjerash trajneri i kombëtares shqiptare. Emërimi i Rolando Maran në stolin e Shqipërisë erdhi pas largimit të Silvinjos, teksa italiani duhet të bëjë më mirë se tekniku brazilian. Stiven Shpendi vazhdon të jetë një nga emrat më të përfolur në merkaton e verës në Itali. Sulmuesi shqiptar i Empolit ka përfunduar prej kohësh në radarët e Cagliarit që synon të përforcojë repartin ofensiv për sezonin e ri në Serie A. Megjithatë, dëshira e klubit sard për ta transferuar 23 vjeçarin po përballet me një pengesë të madhe, pasi Empoli ka një kërkesë të lartë financiare. Drejtuesit e Cagliarit e konsiderojnë Shpendin si një profil ideal për projektin e tyre. Për më tepër situata fizike e Andrea Belottit ka shtyrë klubin të kërkojë një sulmues që mund të garantojë vazhdimësi dhe efikasitet përpara portës, megjithatë negociatat me Empoli nuk pritet të jenë aspak të lehta. Klubi toskan e konsideron Shpendin një nga asetet më të rëndësishme të skuadrës dhe nuk ka ndërmend të bëjë ulje në çmim. Sipas mediave italiane, kartoni i sulmuesit shqiptar vlerësohet nga 4,5 deri në 6 milionë euro, ndërsa drejtori sportiv i Empolit, Fabio Artico, ka bërë të qartë se lojtari nuk do të largohet për një shumë më të ulët se 6 milionë euro. Klauzola e Cezenës. Një nga arsyet kryesore që Empoli mban një qëndrim kaq të fortë lidhet me marrëveshjen e transferimit nga Cesena, klubi ku Shpendi u formua si futbollist ruan 30% të shumës së një shitjeje të ardhshme, çka do të thotë se Empoli nuk do të përfitonte të gjithë vlerën e transferimit. Pikërisht për këtë arsye drejtuesit e klubit nuk janë të gatshëm të ulin pjesën fikse të marrëveshjes, pasi kjo do të reduktonte ndjeshëm fitimin e tyre real. Performancat e mira të Shpendit gjatë sezonit të fundit kanë bërë që vlera e tij të rritet ndjeshëm. Ai është kthyer në një nga sulmuesit më premtues në brezit të tij dhe vazhdon të jetë pjesë e kombëtares U21 të Shqipërisë, edhe pse platforma Transfermarkt e vlerëson aktualisht kartonin e tij rreth 3.8 milionë euro, Empoli beson se potenciali i lojtarit dhe kërkesa në treg justifikojnë një çmim dukshëm më të lartë. Nga ana tjetër, Cagliari mbetet i interesuar, por është i vetëdijshëm se për të siguruar firmën e Shpendit do të duhet të bëjë një investim të rëndësishëm financiar. Klubi sard nuk e ka braktisur pistën që çon te sulmuesi shqiptar, por mbetet për t'u parë nëse do të vendosë të plotësojë kërkesat e Empolit apo do të kërkojë alternativa të tjera në merkato. Java në vijim pritet të jetë vendimtare për të ardhmen e Stiven Shpendit. Interesimi i Cagliarit mbetet konkret, ndërsa Empoli vazhdon të mbrojë me forcë një nga talentet e tij më të rëndësishëm. Nëse palët do të gjejnë një kompromis financiar, sulmuesi shqiptar mund të bëjë hapin e madh drejt vazhdimit të karrierës në Serie A me fanellën e kuqebluve.